Një për përparësive është që të lejon me një gjuhë edhe me marrë informacion edhe në momentin ku ti nuk ke mundësi me hap librin, ose nuk ke mundësi me përqëndru shikimin dikun tjetër, po i duke bërë një punë tjetër. Nga ana tjetër, e keqja mund të jetë që ti nuk arrin me kap detajet ose mu thellu shumë, që disa gjëra mund të kalojnë shumë shpejt. E mirë mësena vetër shpesh që personat që dëgjojnë shumë audiolibër zhvillojnë aftësitë për me u përqendru, edhe për me dëgju më mirë, më bë dëgjues më të mirë. Një gjë tjetër që është e rëndësishme më pa te audiolibri është ai që lexon ose lexuesi ka një rëndësi shumë të madhe. Pasioni që jep lexuesi i arrit ose ja ul vlerën e audiolibrit. Në qoftë se merren në historikisht se si komunikimi midis brezave ka ndodhur, shpesh është përdor kanga ose është përdor domethënë legjendat ose gojë dhënat kanë kalu nga një person tjetër, dhe në këtë rast audiolibri bëhet gojëdhëna moderne.